Edhe je. Ju bëj thirrje gjitha gocave, gjithë çunave që jeni, Gocën. që jeni në Budapest. Ja, shifsha motrën farafisit të Rencit, qofse nuk janë në Budapest. Kush do më ardh, vihet, bën një foto për respekt, a kupton? Goca vi u takoj, kurse çunat ha takoj. A kupton, kena edhe këtë shokun këtu qofse jeni dy goca për shoqëri. Në qanë karin që do, por du më ngeli të ma mërë karin goj për famë. Të ma qu live-in. Do të vish Gjermani. Shopim kismet, o në Gjermani, o në Zvicër, ose në Belgjik, ose në Spanjë. Oh, Sa ka italian, ai gjë të ha, thonë. Ha më i tonë kështë gojë. Qa po thua për ato do bësh foto e kështu? Ti më nej, foto do të ma abona unë mos, me më thonë edhe në puth e puthi për respekt, se tash janë ndjekësat e mia. Mua, po ne po po kërkoj foto këtu. A doni me bë foto? Hajde një gocë çuna, bëj foto. Po, thema. hajde, shko, shko ti, po ti, që ta duan, me të kap ma të kod me ta fut blok. Hajde, budalla, hajde, me mua me ti. Po. Tani unë për momentin, Tash mos u kushtu. për momentin ndodhem atje ku ndodhem. Jam në Budapest, nesër ka mundësi të marr drejtim të paditur, edhe do ju them se ku do shkoj, edhe takohemi, bëjmë foto çat ju do e ka ju. E kam një gangster në lagje, të në shëllanin. E përshëndesim me ton Shuhanin, respekte, na i nisa 200 njerëz se na ke premtuar në motor. Del, del, del. Nesër nis 200 njerëz. Po shok thot kjo neti live thot, me ato nuk doli pa mirë. Ato më shkruajnë në privat, thot mos e kruj shumë, thot, hata unë kësha gojën ty. Vdek shumë për ty. Ai, lexove. Mos e E, po një qik like.